nësëm ka godit në dëshpërimi që ka të bëjë. E para, dhe të kuptojsh se dëshpërimi nuk është si e karakteristike besimtare. Pse Allah i madhëve që thotë bëllaj e këtë me rahmet e rabbi ke i lëtë dhalun, vetëm të devjuarit, humbi shpresë në pëshirën e Zotit. Ose në jetë tjerë ka vetëm jo besimtarë, humbi shpresë. Ti dëshpërimi që konë vazhdimisht njëri që ke shpresë. Ke do mund qëllim për të cilin do të mundohesh të realizosh. Edhe nëse jo sot nesër kemi arritur të qëllimin me lejen e Zotit dhul xhelal. E dyta është domthon kërko strehim te Allahu nga pertesa dhe dembelia, siç është lutja e sabahut dhe mëngjesit edhe mbrëmjes. Allahumma inni a'udhu bika min al-'azzi wal kasal, o Allah kërko strehim te ti nga paaftësia dhe dembelia. E treta, mos i mendoni njerëzit dembela, ndroje shoqërinë. Sepse shoqëria e keqe të bën si vetja, vendi i keq bën si vetja. Ndroje shoqërinë, do edhe ti kujton me karrim. Rrej me njerëz ambicioz, me njerëz energjik, me njerëz me vullnet të mirë, me njerëz me urvatja, iniciativa, aksione, kështu më radhë, do të bosh atë si ai. Andaj, si thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ala dini khalilihi, falyadhu ahadukum min khalilihi, njeriu është fenë shokut vet, le të shikon ka e bën shok. Andaj, me katërish ashtu, bëhen si thotë populli tëra. E katërta, mendo rreth suksesit rreth njerëzve që kanë qenë, të gjithë kanë pasur një lloj përvoja të hidhura në fillimin e vet, dështime të shumta, mirë po insistimi dhe qëndresa atyre ka qenë shkak që ata të arrinë deri në qëllime të larta. E gjashta, zakonisht lutë Allahun subhanahu teala që ta largon dëmirin prej teje dhe të jep vullnet energji pozitive dhe të jep sukses në punën që i bën. Sepse edhe suksesi i punëve është ajo që të inkurajon dhe të motivon të vazhdosh. Dhe e shtata është që lidhet me këtë gjashtën, lutë Allahun që të jep sukses edhe bën punë e vogla të cilat do t'i përfundosh, e suksesi i përfundimit të këtyre veprave dora do të jep vullnet me vazhdimin e punës tuaj. Mos ja nis më një herë me të mëllojat. E ndoshta do të ketë shmosi e psikofizike, materiale për ta përfunduar, e mos mundësia për ta përfunduar një projektin e madh, por që është shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm, do të zgjidhen ty që ti s'kemë vënë as projektet vogla që voglat e kimalet me vonë. Mendoj se këto janë disa peshkaqe që nëse na i kemi parasysh, me lejen e Allahut do të ka mundësi gjendja jonë dhe kemi me kalu për njerëzve domethënë të dëshpërum dhe pesimistë njerëz që kanë shpresa të mëdha edhe i besojnë qëllimeve që i kanë, i besojnë fuqive që kanë. Dhe me rejnë allot, i dëshmojnë pas të praktikisht me produkte konkrete, do më dhëtë pozitivizmin e tyre dhe vullnetin e lartë ose qërik që kam pas atë anetin e tyre.